Titrimi i tretësirës 0.1 molare të acidit etanoik me tretësirën 0.1 molare të hidroksidit të natriumit është një shembull i titrimit të acidit të dobët me bazë të fortë. Kurba ose lakorja e pH-s për këtë titrim, e cila tregon me ngjyrë të kuqe, duke ndryshe nga lakorja e titrimit të acidit të fortë me bazë të fortë, e cila vazhdohet me ngjyrë të zezë. Së pari, lakorja fillon në pH më të lartë, me që acidi etanoik është acidi dobët dhe disocot vetëm pjesërish në tretësir ujore, prandaj koncentrimi ioneve të hidrogenit është shumë më i vogël. Për shembull, pH e tretësirës 0.1 molare të acidit etanoik është 2.9. Reaksioni i acidit etanoik me hidroksidin e natriumit prodhon kripën e etanoatit të natriumit. Në këtë fazë, kripa e etanoatit të natriumit dhe acidi etanoik që gjende në tretësirë formojnë tretësirë buferike. Kur hidroksidi natriumit shtohet gjatë titrimit, proporcioni kripës dhe acidit ndryshon me çraste dhe pH gradualisht rritet, por shumë nga dalë pasi që tretësira posedon përmbajtje stabilizuese të pH-s ose bufer. Gjysmë rruga deri te pika ekuivalente kur sasia acidit është e barabart me sasinë e kripës, atëherë pH e tretësirës barazohet me pKa-n e acidit etanoik, e cila është 4.7. Lakorja bëhet më pingule afër pikës ekuivalente. Vërejm se në këtë rast pH e pikës ekuivalente të titrimit nuk e ka vlerën 7. Etanoati i natriumit është kripë e acidit të dobët dhe bazës së fortë. Ionet e etanoatit hidrolizohen në ujë për të dhënë tretësirë bazike. Prandaj, pH e pikës ekuivalente është 8.7. Mbi pikën ekuivalente, pH e tretësirës varet nga shtimi i hidroksidit të natriumit. Prandaj, kjo pjesë e lakorës ka të njëjtën formë me lakorën e titrimit të acidit të fortë me bazë të fortë. Tani shohim se pjesa vertikale e lakorës është shumë e shkurtër dhe shtrihet në diapazonin e pH-s nga 6 deri në pH-11. Lakorja e pH-s për titrimin e bazës së dobët me acidin e fortë, për shembull, titrimi i tretësirës 0.1 molare të amoniakut me tretësirën 0.1 molare të acidit kloridrik, është imazh pasqyror i lakorës së titrimit të bazës së fortë me acid të fortë. Fillon në pH më të vogël se lakorja e titrimit të bazës së fortë me acid të fortë, më pas ulet në pH e përzierjes buferike e pastaj bie pingul në pikën ekuivalente. pH e pikës ekuivalente të këtij titrimi është 5.2 për shkak të hidrolizës së ioneve të amonit. Pas pikës ekuivalente, lakorja merr formën e lakorës së titrimit të bazës së fortë dhe acidit të fortë. Pjesa vertikale e lakorës shtrihet në diapazonin e pH-s nga 8 deri në pH 3.